E vërteta nuk mund të shkruhet kurrë në gjuhë falso. Në për papiruse e lëkura të vjetra, të fshira e të rishkruara nga 10 herë, duke ja u paraqitur juve si histori antike. Në antikitet, shtresat e larta që komandonin janë munduar të fshehin dijen nga populli i thjeshtë, sepse dihet tashmë një popullat ignorante për elitën është më e lehtë të manipulohet dhe komandohet. Shtresat e thjeshta nuk kishin asnjë shans për të pasur hyrje te kjo dije. Shkolla ishte për ta thjesht e paarritshme, biles e ndaluar me ligj. Por edhe nëse dikush aksidentalisht mësonte alfabetin, përsëri nuk do të kishte mundësi të lexonte e të kuptonte asnjë shkrim, sepse gjuha e shkruar nga elitat nuk ishte gjuha e folur nga populli. Pra, shtresat e larta që komandonin krijuan gjuhë teknike falso, pra, të koduara, për të siguruar se dia nuk do të binte në duart e popullit të thjeshtë. Të vërtetat historike mbi gjuhët e shpikura, si mjet për komandim dhe edukim të shtresave të larta komanduese. Gjuha ka qenë gjithmonë një mjet i fuqishëm për të komanduar dhe kontrolluar informacionin. Në shumë kultura të lashta, vetëm elitat kishin akses në dije dhe aftësinë për të lexuar dhe shkruar. Këto gjuhë shpesh ishin të koduara dhe të vështira për të mësuar, duke siguruar që dijet mbeteshin të kontrolluara nga një grup i vogël njerëzish. Në këtë video do të sjellim prova me fakte reale dhe të kuptueshme nga të gjithë ju për gjuhët falso që kanë shpikur elitat që komandonin dhe komandojnë popullata të tëra të manipuluara në mënyrë spektakolare. Egjiptianët e lashtë kishin në përdorim hieroglifet. Hieroglifet egjiptiane përmbanin simbole të ndërlikuara që shpesh përdoreshin vetëm nga priftërinjt dhe elita për të regjistruar informacione të rëndësishme. Kjo bënte që dijet të mbeteshin të fshehta dhe të kontrolluara nga një grup i vogël njerëzish. Një nga tentativat e para të suksesshme për të krijuar një gjuhë teknike ishte gjuha fenikase. Pra, nuk ka ekzistuar asnjë popull fenikas, por një tentativë për të krijuar një gjuhë teknike të koduar. Alfabeti fenikas ka 22 bashkëtingëllore dhe asnjë zanore. Lexuesit duhej të plotësonin zanoret bazuar në kuptimin e situatës së fjalisë. Shembull, fjala shkruaj dhe gjithë kuptimet që kanë të bëjnë me shkrimin në gjuhën fenikase është bashkimi i 3 bashkëtingëlloreve K, T, P. Duke kombinuar zanore të ndryshme në rrënjën KTB, mund të formohen shumë fjalë të ndryshme, të cilat mund të kenë kuptime specifike që lidhen me aktin e shkrimit. Dhe kështu formojmë fjalë si poshtë. Katab. Këtë kombinim zanor mund ta interpretojmë si një formë e thjeshtë e rrënjës për të shkruaj. Ketib mund të tregoj një formë e veprimit të shkruajtjes
në një kohë të caktuar ose një fjalë që lidhet me procesin e shkruajtjes. Kotob. Kjo formë mund të nënkuptojë një objekt që është shkruar. Kutab mund të sugjerojë një person ose objekt të lidhur me shkrimin. Kitab, në gjuhët e tjera semitike, ky kombinim tregon një libër, si në arabisht. Kjo strukturë rrënjore është një shembull i qartë i natyrës teknike dhe fleksible të gjuhëve semitike, duke lejuar krijimin e një numër të madh fjalësh nga një bazë e përbashkët. Pra thënë thjesht për ta kuptuar të gjithë ju, këto fjalë nuk kanë etimologji, nuk kanë evolucion njerëzor si gjuhë natyrale, mbështeten thjesht te kodi 3 bashkëtingëlloreve. Ky kod i 3 bashkëtingëlloreve në gjuhët semitike njihet si rrënjë triletrare, triletral rrot. Ky sistem është një karakteristikë kryesore e gjuhëve semitike, duke përfshirë fenikasen, hebraishten, arabishten dhe aramaishten. Dhe këtu keni shembuj në gjuhët e ndryshme semitike. Pra kaq ishte. Këto janë gjuhë teknike të dashur shikues. Nëse disa ustallar nuk do të ishin ulur në tavolinë për të krijuar kodet, rrënjët triletrare pra, askush nuk do t'i fliste këto gjuhë. Të gjithë gjuhëtarët e dingte, por asnjëri nuk flet. Ç'të flasin? Shihni vetë ku mbështeten fet monoteiste. Kemi histori pas historish që kanë shkruar këta tipat në gjuhë teknike. Pra ju kujtoni se do t'ju tregojnë të vërtetën që e kanë shkruar në gjuhë falso? E vërteta nuk mund të shkruhet kurrë në gjuhë falso. Veç nëse je totalisht idiot e trushpëlar, mund të mendosh se këta tipat që shkruanin në gjuhë falso do t'ju tregojnë të vërtetën. Akademitë zyrtare kanë vënë një kufi, të cilët nuk duhet t'i kaloj askush. Pra fakti nuk ka asnjë rëndësi për ta, të dashur miq. Rëndësi ka që të mos trazojnë ujrat që rrjedhin qetë në këtë katraur. Por si ka mundësi, do të thoni ju, që këto gjuhë teknike të krijuara nga elitat tashmë i flasin miliona e ndoshta miliarda njerëz. Pra ne thamë se këto gjuhë i shpiku elita për të fshehur dijen. Po, kështu është. Fillimisht këto gjuhë nuk i fliste askush veç kësaj elite të caktuar e cila e krijoi. Pra si u përhap në popullata, ose më sakt, si ju imponua popullatave, do ta kuptoni në fund të videos. Ndërkohë nëse ecim në histori, kemi krijimin e disa alfabeteve të ndërlikuara dhe orvatje për të krijuar gjuhë të pakuptueshme nga ne sot. Shfaqja e alfabeteve që njihen si pellazge e etruske. Më pas kemi një alfabet i cili sot njihet si alfabeti grek. Në këtë kohë kemi orvatje për krijimin e një gjuhë të re. Pra, pas disa formave që njihen si dorike ose jonike. Më në fund arrin një formë e cila njihet sot si greqishtja e vjetër, e cila pati përhapje në gjithë Mesdheun dhe për përdorim tregtar. Mirë po do theksuar se në zona të caktuara janë përdorur gjuhë teknike të ndryshme. Këtë e vërejmë në faktin se më shumë se 90% e shkrimeve që dalin në sipërfaqe nuk mundet
t'i përkthej askush. Dhe këtë fakt nuk e përmend askush, duke justifikuar me lloj-lloj justifikime të pajustifikueshme. Shumë studiues shprehen se alfabetet e përdorura shpesh nuk janë ato që ne njohim sot si alfabeti grek. Dhe se secili qytet-shtet kishte alfabetin e tij dhe gjuhën e tij teknike për arsye që të mos merrej vesh nga kundërshtarët. Pra kemi thjesht një sallat gjuhësh teknike që shkrimet e tyre nuk mund t'i përkthej dot askush. Në shumë prej tyre pretendohet se është greqisja e vjetër, duke kapur ndonjë emër perëndie ose ndonjë emërtesë mitologjike e duke sajuar përralla për shkrimet. Por nëse këmbgulni të gjeni përkthimin, atëherë do të kuptoni se askush nuk mund të përkthej asgjë. Por prapse prap ata nuk heqin dorë, duke interpretuar për të mbushur mendjen se është kulturë helene. Më pas shfaqet latinistja, gjuhë që u përhap në masë në përdorim të elitës në kohën e perandorisë romake si gjuhë administrative e fetare e perandorisë romake. Dhe humbjen e asaj që quhet sot greqisja e vjetër. Gjuha latine nga ndërhyrjet e shumta ndër shekuj u bë më në fund shumë e koklavitur dhe e pamundur të mësohej lehtë. Si latinistja dhe greqisja e vjetër janë gjuhë teknike të krijuara nga elitat pra. Këto gjuhë kanë krijuar fjalë të cilat janë koncepte dhe që këto gjuhë nuk mbrojnë dot as fjalët e tyre. Për këtë do të marrim një shembull që morëm për gjuhët semitike. Fjala shkruaj në latinisht është scribere, në greqisht është graps. Në latinisht nuk ka etimologji se si është krijuar pra, por harmësojnë një fjalë nga një gjuhë që nuk ekziston. Pra nga rënja scrib, që do të thotë të gërvishim ose të bëjmë shenja. Pra nga pije, nga proto-indo-europian. Por gjuha pije nuk ekziston. Është thjesht një hamendësim i gjuhëtarëve ose një shpikje për të humbur gjurmët. Ndërsa graps e greqistes nga rënja prap pije, greb ose grap. Pra nga kjo gjuhë që nuk ekziston dhe që e emërtojnë pije pra, proto-indo-europian. Tani scribere në të vërtet është një formë e deformuar e fjalës shqipe shkruaj, dhe prova për këtë do t'i shihni më poshtë. Ndërsa fjala graps, që gjoja na ka ardhur nga fjala gremb, pra grap, grop, grep e shqipes prap, janë përdorur për të formuar fjalën që as vetë greqistja e vjetër nuk e shpjegon dot, graps. Që të kruash, gëryesh gurin, duhet të përdorësh grep, ta bësh gurin grap, pra grop, dhe të formosh graps. Ndaj në Shqip kemi dhe nuk kam mësuar, nuk kam bërë zhgrap. Dhe mohuesja e shqipjes zh për para grap do të thotë se nuk e shkruar, nuk e zgaravitur. Ndërsa latinistja scribere ka marrë trajtën e deformuar të fjalës shqipe shkruaj. Tani përse është kështu dhe nuk është ashtu siç pretendojnë akademitë zyrtare. Shqipra
Për aktin e shkrimit kemi fjalën shkruaj, e cila formohet nga fjala shqipe kruaj. Dhe fjala kruaj shpreh një proces që zhvillohet dhe pasoja e procesit është ruaj. Dhe ruaj është fjalë që zhvillohet nga rrënja më e shkurtër akoma shqipe, ru. Pra, nga ru, ruaj, kruaj, shkruaj. Pra shkurt, fjala ka një etimologji dhe një vjushmëri fjalëformimi që tregon qartë se si bëhet shkrimi dhe se përse shërben. Pra, bëhet duke kruajtur diku dhe për ta ruajtur. Sepse siç dihet njeriu shkrimet e para i ka bërë në kur. Përfundimi tani. Pra, fjala shkruaj është autentike e gjuhës shqipe dhe gjuha shqipe e mbron këtë fjalë shkencërisht 100%. Gjithashtu shpjegon dhe fjalët shkruaj të greqishtes dhe të latinishtes e se si janë krijuar ato. Gjë që këto gjuhë nuk mund ta bëjnë dot. Dhe rrjedhimisht faktet janë kokforte dhe e vërteta del në shesh ashtu lakurike siç është. Gjuhë pra që kanë shkruar gjithçka dhe që të sqarojnë ç'të duash, por që në fund nuk mbrojnë dot as fjalët e tyre. Por nuk kemi mbaruar ende. Kemi dhe shfaqjen e 2 gjuhëve të tjera të reja teknike, të prodhuara nga kleri ortodoks. E para është ajo që të gjithë e njohin si greqishtja e re. Dhe e dyta është slavistja kishtare. Dhe të dyja u krijuan me plot dashuri nga feja. A e dini se sa shumë janë munduar këta? Shpiknin alfabete dhe gjuhë gjatë gjithë kohës. Dhe këta e bënin nga dashuria e madhe që kishin për populatat që do t'i komandonin vetë. Kështu pra të dashur shikues, për t'i rënë shkurt dhe për mos t'i lodhur më shumë, gjuhët teknike i shpërndau feja me pahir ose me të mirë, me shkollë. Sepse shkollat e para që u hapën për njerëzit e thjesht dhe falas, ishin shkollat fetare, të cilat i dhanë dije falas njerëzve të gjorë. E thënë më mirë i futi grupit që ta komandonte dhe një zinxhir të madh në qafë, të cilin nuk do ta hiqte dot më kurrë. Kështu që kudo që ju të shkoni, do të gjeni veç shkrime priftërinj e hoxhallarësh, që kanë shkruar në gjuhët e tyre teknike në për papiruse e lëkura të vjetra, të fshira e të rishkruara nga 10 herë, duke ja u paraqitur juve si histori antike. Dhe në këtë pikë ja vlen t'ju kujtoj se të gjitha fetë me gjuhët e tyre teknike së bashku i kanë shpallur luftë prej kohësh vetëm gjuhës shqipe. Kështu që unë po e mbyll këtë video me thënien: të gjitha gjuhët teknike i mbron feja, ndërsa vetë gjuhën shqipe ndoshta e mbron Zoti.